Albin Kurti e Aleksandr Vučić do të ullin sërish në një tavolin për ball njëri tjetrit. Bashkimi Evropian ka konfirmuar takimin e radhës me 27 shkurt në Bruxelles, mes kryeministrit kosovar dhe presidentit serb. Para takimit të përbashkët, shefi i diplomacisë evropiane, Josep Borrell, do t'i takoj veç e veç Kurtin e Vučić. Më pas, me pranimin e Borrellit, do të zhvillohet takimi mes kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandr Vučić, i cili në fokus do të ketë propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Të hënën me 27 shkurt, përfaqësuesi i lartë të zëvendës presidenti Josep Borrell do të thrasë një takim të nivelit të lartë të dialogut Beograd-Prishtinë në Bruxelles. Presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti konfirmuan pjesëmarrjen e tyre. Përfaqësuesi i lartë, i mbështetur nga përfaqësuesi special i BE-s Miroslav Lajçak, do të zhvillojë takim të veçantë me liderët pasuar nga një takim i përbashkët. Në takim do diskutohet për propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për takimin e paralajmëruar nga BE, nuk janë deklaruar nga qeveria e Kosovës, pavarësisht insistimit të Kanal 10. Ndërsa po njohësit e zhvillimeve politike, takimet e këtij niveli po shihen si presion që palet të arrijë një marrëveshje finale, po ashtu edhe një presion për pranimin e planit franko-gjerman. Për shkak se nga kaluara kemi parë përveç vullnetit për të ulur në tavolinë, nuk ka pasur rezultate të cilat do të mund të na çonin drejt një marrëveshje finale e cila është duke u pritur nga të gjithë ne dhe posaçërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, të cilat duken shumë të interesuar që të kemi një marrëveshje më të shpejtë. Nga me dy përfaqësuese politik më të lartë të Serbisë dhe Kosovës, do të jetë fillimi i procesit përfundimtar të përmbledhjes apo të rrumbullaksimit të asaj që ka është arritur që nga kur është dorëzuar ky plan i ashtuquajtur franko-gjerman në shtator të vitit të kaluar. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tashmë ka konfirmuar se kanë pranuar planin franko-gjerman si bazë të mirë për marrëveshjen përfundimtare, e cila de facto përmban njohjen nga Serbia.